Si pas dosjes e timore dhe përgjimeve, rezulton se zyrtar dhe punojnës e policisë të burgjeve. Në këmbim të shumave monetare, bashkëpunoni me të dënuarit dhe familjarët e tyre duke futur drogë në qeli, alkohol dhe sendet e tjera të ndaluara. Në dosjen hetimore që ABC e disponon, rezulton se shefi para burgimit të brata sheshit, Hysnin Drehu, kishte rolin kryesor në futin e sendeve në ambitet e burgut, ndërsa rolin e sekserit mes të burgosve dhe zyrtarve të policisë e kishte gentian gjata, Pronari një lokali në afërsi të burgut. Nga përgjime telefonike dhe vëzhgjimit ambientale rezulton se Dardan Gjahysa, por ositet nga dyta arrestuarit për kanabis, Genci Gjahysa dhe Ervin Velia, që të dërgojnë të kështeta si Gentian Gjata, një shumë prej 200.000 lek, me qëllim që kuj fundit ja e hysnin dreut dhe gardianit Gazmir Meta, me qëllim fotje në një dhomë më të mirë. Epe është pronari aty. Aty duhet të jetë gruaja ose pronari, edhe do t'i lësh 200.000 lek. Këto jam për filanin, 100 do të japi babaj i Një tjetër përgjim që mba ndata 25 nëntor të vitit 2021 është regjistruar mes Skleviz Delia që është i paraburgosur dhe pronarit e lokalit Gentian Gjata. O Gento, mirë mgjes, Klevisi jëmë. Këja ty t'ja t'i o Të madhit? Po, kam, po të ndimoj. Ditën e premë të pritet që të arestuarit të dalin për balë për të njohër me masën e siguristë të dhe në munges, po kështu nga etimet ka rezultuar se të dënuarit për mes bashkëpunimin me efektivit e purgjeve, organizonin edhe baste sportive nga qelia, por edhe festa duke përdorur alkohol e lëndë narkotike. Lajmi më i